Përshëndetje shipe miser dhe të një video tjetër për gaming. Sot e ndrova prap pakonin e kamerës se që të përpara nuk po bën diçka. Si pe shoj poshtë po blokohet shumë facecam-i. Që që e qita pe qikne ku e kum pas. Sot kena me lujt një loje cila quhet Kebab Simulator. Dhe sa ka dalën si loj. Ashtë pro lëgju, do me thonë halas është e plot. Ashtë demo. Vendosa me lujt me juve, me këshu që faloj e është. Edhe shkojnë atë single player. New game. Ta këshyrmi se që faloj e është. Më po mdo këtë kështu loj e mirë ke. Prej pi mujit gusht shipe, prej mujit gusht. Kome janis me postu video taj channeli Gaming TV që e kam. Anena, veç pa për kanali që të zose shumë zoni madhë. 45 që shto? Vime qecat. Edhe shqip është e vërtet se këtë loje ku mpo të ademi. E ku mpo këtë loj të ademi knej edhe më ka përqy si loj. Thash pëse mës me... Thash pëse mës me vazhduhe. Qa mërë kjo laga ja nisi me boa. Maaa. Vesh një pjesë këmë e bo me këtë loj, vesh ta me këshyrë lojnë që sho. Loja e mirë ballë, dritën vesh nalë se... Drita... Ska nevoj për dritë se dritë paska ballë. Dhe këshyrë e shipe farë kompjuteri budallë shipe. Si e nalë atë dritën, u hack logi. Si pelëshoj dritën... Pianis me lagirat. Këshyre. Veç këshyre në shipe farë kompjuteri budal. Hej kuku. Hej kuku. Aj kuku, aj kuku zot. Thuti se po do të me pas kompjuter të fort për dritej. Ja, si ti kryj videot pi gushtit, ja nisi me qit video në ato në atë channelin tjetër. E këtu, të channeli ma nuk qes mo. Tab. Me bje një tavullin, hajt që to vëbrej. A që të putu fka me marë me një gjyros kënina. Kur që? A, jo është pak. Ku është e flurë? Flur që fa... A që e flur? Me që se a? Presë. Heki se këto sens për në vinë. Edhe këta heke. Na pet që to. To është ku me shkue. Me bjen që se a.
që shmirë borë pejt këto. Aha. Dy biblej. Ok, tjetër shumë e blej. Mi hej ka bej djeti, në nëmë. Navigate to convex and selection. A, qëto? Aha, dhe shpak. Qëto në kuzhinën, a? Qëto, qëto. E, qëto, a? Shpa. Pse po del keqi tu? Ashtë da pik... A, okej. Po vazhdo i pik njena. Qështu? Dhe një shse. Kitchen sink. A, që? Tashtit... Qka me bo... U kryje tash... Qëtu tashtit qëtu nalta... Qka me blimër... Place grill... Qëta? Përnaj qëto o. Naj. Qëto. Ashtë të place a knife back. Ku bljen këto knife? Qëto ko kana? Qërëve Qërëve shqipe pash zotin. Hajt, avde hajt. Qysh më vlo kum haru e dhe kum po ademin edhe kit kum haru e. Go to market. Market. Që thonë andokët është marketja, ku është? Që të ndokët? Së më është kjo? Qereve. Nice job, kid. Oh, fanderit, fanderit. Me lun qëta qëto. Me lun... Qëta në qëto. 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 Me lun ofër qëtu. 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 Që myrin me lunën qëtona. Një lje qëtu. Oke. Okay.
peste tot. Lucruri, da. Visit butcher shop, ha? Ce cu a? Wolf and Derek. Që ta shkëtina mi a marë për asina. Dhe njerë speciali, jam të mësulloj njerë. Një kebaba. Pedi që shbohet paka shumë se e kum po. E mere që të shto. Op. Ma ai șola su cade. Neise. Deci se ne știi că me mor ni thik. Edhe me preja. Ok. Și ne thikën të gani. Mere. Ce te-ai tu? Merem mort aș fi se. Eu că da. Ta aștept. A, mai părzi. Ok. Qështu edhe këta në mështi me më pjekëna me rë po të fka me bo flipa që ku ma qëtë ka këtu përso po kryet. Një pijatë që të që... Këtejmë, bëma më pijatën. Të bëma këta. Edhe që të mere. Këtaj. Këta me kryposa. Shërbë. A kësojnë alë ka këndoshta. Kaka.
need the mixing problem. Au, shuk zjane, pa qa një bu? E qysh me bo brum, blo? Ja. Ape. Ce mai bun lucru? Nuk po mujmo, nuk mujmo shipe, nuk mujmo, nervat mi boni. Marrë me njësë ju ka përqimë, sërëni me bu like, share, comment dhe subscribe. Shihemi video në tjetër, kaloni sa ma bu.